Supermbesa e Berishës publikon foton tregon se si po I fshihet koronavirusit. Desara Maltezi e njohur si Supermbesa ish kryeministrit Sali Berisha në këtë periudhë ku pandemia po përhapet me shpejtësi, po fshihet nga koronavirusit duke u izoluar në shtëpinë e saj. Këtë ajo e ka treguar përmes fotove që ka publikuar gjatë këtyre ditëve në rrjetet sociale. Së fundmi Desara ka hedhur në Insta Story një foto të saj nga karantina në ditën e 8 të saj, të cilën shfaqet e mërzitur.